E pyetja tjetër thotë se nëse marr kartelen, thot për Paysera, kartelen e kësaj kompanie për shembull, a muna me aktivizu atë në Google Adsense apo a muna me shtu se dhënat e asoj kartele në Adsense që të marrësh pagesë domthonë prej Adsense. Nëse e ke opcionin në llogarinë tuaj Adsense se që mundesh me shtu kartelë, atëherë përgjigjja është po. Mundesh me përdoret atë kartelë, për me aktivizu domethënë në AdSense. Por nëse nuk e keni këtë opcion nga AdSense, sepse mvoret AdSense account prej cilës IP adres apo shtetit që është kriju, atëherë mund të më pru opcione. AdSense është duke avancuar njerëzisht në shumë, edhe tu i dhonë edhe opcione të reja domethënë për publikues tyne, këtë rast gjithë ata që punojnë me AdSense, por domethënë këto ndryshime ko pasku më ndodhin, nëse për momentin nuk e keni këtë opcion, mund t'ju vijë opcionin së shpejti, nëse vërtet vetëm e keni këtë, atëherë mundeni shumë kollaj. Okej, ta zëm që kyçin në Google AdSense, edhe vetëm shkoni në payment, edhe nëse s'keni zgjedhur në metodë fore, ju vijë opcionin këtë mënyrë. Për shembull, add payment method, edhe shef parafarsisht një ikone me kartelë këtu. Shton add, pastaj thot emri i bankës, kodi i shkurt, edhe account number, edhe domethënë numri i account që ju e keni me bankën tuaj. Në momentin që bën atë, mush me bë për shembull set primary method. Këtë rast domethënë me AdSense ti mush me shtu më shumë se një pagesë, shton 2-3 pagesa, edhe cilën e selekton me këtë set primary payment method, domethënë ti vetëm sa ke selektuar që ajo Google AdSense të paguaj në çat metodë që ke selektuar ti. Prandaj atë që ke selektuar bëhet prioritet, pastaj janë llogaritë 2, 3, 4, që domethënë që kur të herë mund të shku në cilën llogaritë don bankare që ke shtu këto dhonat, edhe me vetëm me shtyp këtë katrorën edhe i tregon Google për shembull me dërgo parot në këtë llogari, po jo në llogarinë e poshtë si më parë, kështu me radhë. Këtu janë vetëm rast që keni probleme diçka me AdSense, atë gjithmonë mush me shkuar me bë këto ndryshime. Besoj edhe kjo kaq edhe kësaj që kam përgjigj domosdoshmë asë pyetje që ti dëshiron, shpresoj që të kanë ndihmuar. Faleminderit.